me kryetarin, të cilin këtu e kemi në studio, zotin Alban Hyseni. Zoti Hyseni, a është ky momentumi i ri për sa i takon dialogut, a u pranua me një varforme marveshja, a u sqarua shumë shka që ka të bëj me ato dilemat nga asociacionit tek pikat tjera? Në fakt është interesante që tem diskutimi këto kohët e fundit ka qenë vetëm asociacioni, ose kryesisht asociacioni, me gjithë se kishim edhe 10 marveshje tjera që janë lidhur. Ndërkohë që asociacioni bëhej krye tem, për çfarë do arsye qoftë ajo, tash me këtë momentum të rritë që po quani ju, e që në fakt që nga fillimi, qeveria jonë, pra Kosova ka pranuar planin Franco-Gjerman si njëtë, si një bazë e mirë për të vazhduar më tutje diskutimet. Ndërkohë ishte Serbia ajo që kishte refuzuar këtë plan në ledhen e kësaj të këshillit të sigurimit atje që kishte mbajtur, pra të mbajtur në Serbi në datë 27 tetor nëse s'po gabojmë. Ka pasur më shumë qëndrime kështu deklarata publike, thona se sa kështu zyrtarisht të jetë hedhur poshtë nga Beogradi zyrtar. E në Beograd ne jemi mësuar, shohim zotin Vučić ka 3-4 herë në ditë ndron qëndrimet. Megjithëse ishte refuzuar si bazë për diskutuar matutje, ndërkohë që ne e kishim pranuar atë që nga fillimi, si një bazë të mirë të mjaftueshme që sigurisht në qendër të kishte njëjën reciproke. E çka është edhe më rëndësishme, ajo çka e bën asociacionin për atmosferën që është një lloj abnormalizimi i shtetit ton. Pra është fillimisht normalizimi marrëdhënie, mandej njëja reciproke që do të ishin në qendër të vëmendjes, bashkë me këtë marrëveshje që propozojmë nga Bashkimi Evropian që kishte dhënë mbështetjen e siç duket e ka edhe tash pra të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, me deklaratën kryesore që vjen edhe nga vetë presidenti Biden, pra që ka të bëjë me njohjen reciproke. Do të thënë është ndryshim qëndrimi ky, pozicioni që e dëgjuam edhe e pam nëpërmjet video deklaratës të zotit Kulta, është ndryshim qëndrimi brenda një periudhe kohore, a ka marrë një shteg tjetër, apo ju mendoni se është vetëm rikonfirmimi i asaj çfarë është thënë më herët? Në fakt edhe më herët është të njëjtë, pra që propozimi franko-gjerman është një bazë e mirë për të vazhduar më tutje diskutimet. Ka pasur qëndrime të ndryshme. Bislimi kishte thënë që më shumë shkon në krah të Serbisë me një varfonë, ka pasur deklarata publike. Kurti kishte thënë me një vargon se po shqyrtohet zoti Konjufsa, kishte thënë se është bazë e mirë, ka patur qëndrime. Ndoshta mund të cilësohen si të tilla, po megjithatë fakti që Serbia e ka refuzuar si propozim fillestar, në që tregon që nuk ka qenë ndoshta ashtu. Mund të jetë ndoshta një ndonjë lëshim në deklarime nga dikush, por nuk e di tash saktësisht se çfarë kanë thënë kështu decidisht. Po ne po flasim për deklarata publike që kanë thënë. Mirë, po që nga fillimi kryeministri është deklaruar që është një bazë e mirë për të vazhduar matutje diskutimet, dhe kjo është rikonfirmuar tash, edhe si duket edhe me mbështetjen e faktorëve ndërkombëtar mund të jetë një nismë e mirë ndoshta që të vazhdohet matutje prej situatës që është kriju. A nuk kupton kjo pranim të asociacionit kryetar? Absolutisht jo. Atëherë si shpjegohet kjo? Fakti që prej qeverisë tonë dhe prej kryeministit është thënë që fillimisht duhet normalizimi marrëdhënieve, më pas duhet edhe njëjë reciproke, nuk kupton pikërisht e kundërt e asociacionit. Pra, ata që merren me politikë për një kohë gjatë, e ne që jemi tash më frek në politikë, edhe që kemi lexuar pak, pra e kuptojmë një gjë që edhe në Bosnë ka ndodhur pikërisht e njëjta, pra është bashkimi komuna me shumicë serbe, mandej proceset e tjera që kanë ndodhur prej vitit 91 deri në 95, që kanë çuar një situatë ku shteti i Bosnës tashmë është në një situatë që nuk është shtet krejtësisht funksional dhe krejtësisht normal. Pra neve na duhet një diçka tjetër që është e kundërt e asociacionit komuna me shumicë serbe, edhe që nuk lejon normalizimin e shtetit ton. Pranimi i asociacionit do të ishte edhe ndoshta në një formë ajo çfarë do të ishte edhe fundi i një shteti normal që po tentojmë ta kryejmë tashmë. Tani këtu është pikpyetje, si është e mundur të vazhdohet më tutje me planin franko-gjerman, me planin evropian tani po quhet së fundmi, kështu e ka marrë emërtimin, edhe të mos pranohet asociacioni që është i dedikuar për me një farë forme për serbët. Kështu të paktën sipas marrëveshjes së Brukselit, në cilën është duke insistuar në vazhdimsi, shembull Washingtoni zyrtar, por edhe Brukseli që ndërmjetëson gjithë procesin. Unë nuk besoj që ka dikon politikan në Kosovë që kundërshton bashkëpunimin ndërmjet komuna me shumicë serbe. Pra edhe ne në Gjilan, për shembull, që kemi disa komuna me shumicë serbe përreth nesh, kemi bashkëpunim me kontakte. Gjilani është prekur në mënyrë të drejtë për drejtë nga procesi i decentralizimit, ku kanë rrjedhur shumë komuna që janë me shumicë serbe. Fakt edhe ne si komunë, edhe unë vetë si kryetari i ri tash i komunës, në vitin e kaluar kam pas vizita tek kryetarët që janë të komuna me shumicë serbe. Kemi nënshkruar marrëveshje bashkëpunimi me ta, edhe i asistojmë në disa procese për shkak të mungesës së kapaciteteve që i kanë atje. E njëjta mund ndodhë mes komunave me shumicë serbe, por jo në një asociacion që është monoetnik. Pra, nëse shikohet edhe baza e shpallës pavarësisë tonë, thuhet që Kosova është shtet multietnik, ndoshta tash kërkojmë që të krijohet një asociacion komunash që ka për bazë një kombësi të caktuar
që jetojnë Kosovë. Mm-hmm. Pra është në fakt e kundërta e bazës shpallës pavarësisë tonë, që është edhe jo logjikshme është antikushtetuese, kjo është edhe e konfirmuar tashmë. Në çfarë forme do të pranohej një asociacion po që se natyrisht do vijej në diskutim që të riformulojë eventualisht? Ne kemi një asociacion komuna në Kosovë. Nëse asociacioni komunave që pretendohet krijohet për sërbët, do të kishte karakterin e njëjtë, me çka do të bëj panevojshëm, mm-hmm. sepse ekziston tashmë një asociacion, do të mund të konsiderohej i pranueshëm. Përveç kësaj edhe kryeministri, si u the si qeverisë, tashmë i kanë nxjerrë disa para kushte le të themi, plotësimi i cilat do të lejon të formimin e asociacionit, mm-hmm. atë do të ishte krejt në rregull, po është edhe një paradoks në vetë, nëse themi se asociacioni është OJC, çfarë thuhet se është apo? Kështu është në shumë variante. Ama nuk kuptohet pse duhet qeveria themelojë çatër. Pse duhet pranoj qeveria Kosovës përmes një marrëveshje ndërkombëtare që themelon një OJC në Kosovë. E cila nuk ka kompetenca zgjeruara, nuk ka kompetenca shtesë, e shumë shumë çka tjetër. Mm-hmm. E përveç kësaj unë besoj që për njerëzve që merren me politike, për studiuesve, do të ishte mirë të shtatëshohim se çfarë kompetenca, çfarë të drejta i mungojnë komuna me shumicë serbe, krahas atyre shqiptare, që është e nevojshme themelohet një asociacion ku do të bashkoheshin të gjithë. E do të sjellin të mira për komunitetin. Vetëm zotë Hyseni, kjo nuk kupton që ti thuhet jo edhe thirrjes amerikane. Ti thuhet jo edhe thirrjes Bashkimit Evropian. Në fakt nuk është ashtu. Nëse thuhet nuk bëhet asociacioni, sipas asaj marrëveshje që është marrëveshje ndërkombëtare, çfarë mund të përkthehet? Vetëm un sa kam mund me përcjell, me gjithë obligimet e një kryetari të komunës janë kryesisht në një nivel tjetër krahasim me këto që po flasim. Mm-hmm. Edhe nga partneri ndërkombëtar nuk është kërkuar asnjëherë që të rrezikohet kushtetutshmëria dhe ligjshmëria e vendit tonë. Jo, absolutisht jo nga. Tash nëse flasim këtë drejtim, propozimi i parë për krijimin e asociacionit është kundër kushtetutës 23 nenë, nëse s'po gabojmë. Po, ajo është vendim vetëm i gjykatës kushtetutëse, po. Tash un besoj që këtu është i shterur diskutimi dhe është e qartë se çfarë duhet ndodhë. Asociacioni mund të themelohet vetëm mbi bazën e kushtetutshmërisë së Republikës Kosovës. Me çka ne do të ishim krejtësisht në rregull nëse themelohet një asociacion i tillë. Po ai nuk do të ishte vetëm serb, pra nuk do të ishte monoetnik, edhe nuk do të kishte këto kompetencat, çfarë po supozohet që duhet i marrin, e që në fakt nuk i takojnë komunave. Mm-hmm. Pra edhe Gjilani sot edhe shumica komunave shqiptare kanë më pak kompetenca sesa këto 10 komunat me shumicë serbe që janë.